بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المتشابهين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. Mem në Allahu të gjithë më shirësh mitë më shirë këllëtit. Falënderimet më të sinqerta vetëm për Allahu më madhëruar. Paqja dhe më shirë Allahu të qofshin për profetit Muhammed, mi familin e ti të pasër, mi shakut e ti të sidhur, dhe mi të gjithë të tërguarit Allahu që lëshen ho. Të ndërruar dhe gjuhës dhe shikuës, si përshëndes për përshëndetjen e bukur islame, assalamu alikum, wa rahmatullahi wa barakatuhu, paqja më shirë dhe begatit Allahu të qofshin bio. Për ditën e sotme do të flasim rreth temat shkaqjet e shkëputjes së marrëdhënieve me njerëzit. Për çështjeve të rëndësishme për të cilën kujdeset feja e pastër islame, është edhe çështja e marrëdhënieve mes njerëzve. Cilëdo që hedh vështrimin në burimet islame, dhe Kurani i shenjtë dhe traditën e pastër profetike, do të shohë fare qartë të vërtetën se ligjet, porositë dhe detyrat e islamit ftojnë në heqjen dhe largimin e pengesave në marrëdhëniet mes njerëzve. Islami nuk ka ardhur për shkatrimin e humanizmit, por kjo fe ka ardhur për shkatrimin e pengesave që mundsojnë ndarjen e njerëzit nga njeriu, siç është racizmi, mendjemadhësia, vetpëlqimi, smira, mendimi i keq për të tjerët e shumë të tjera. Pra, feja pasë islame erdhi për shfarosjen e kësaj liste të zezë e cila përmban cilësit e këqia e shkatruese për njeriu dhe familjen si dhe shoqërinë. Por fatkeqësisht shohim që shohim një ftohje në marrëdhëniet mes njerëzve në përgjithësi. Sigurisht që kjo ka arsye dhe shkaqjet e saj, dhe prej atyre do të përmendim se e para, sundimi i mendimit material mbi individët dhe shoqërisë. Kjo bën që çdo njeri të mendojë vetëm për veten e tij dhe të mos interesohet për asnjë person në shoqërinë ku ai jeton. Pra, sigurisht, Islami e kundërshton këtë shkak. A i fton që të mos zhytemi në dashurin e kësaj bote e në dashurin për pasurin, sepse kjo vej përqon në shumë fatkeqësi ku prej tyre është dhe shkëputja marrëdhënieve me të afërmit. Ne shohim shumë të pasur të cilët mendojnë vetëm për grumbullimin e pasurisë dhe të kombajnë lidhje me të afërmit e tyre duke i konsideruar të varfër, por ndoshta rrin larg tyre sepse kanë frikë se mos u kërkojnë ndonjë lek apo ndihmë e përkrahje sociale. Pika e dytë, mendjemadhësia. Pa dyshim që shpirti material e qonë në mendjemadhësi dhe mendjemadhësia qonë në përçmimin e të tjerve. I dërguari Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam në thotë se nuk hynë në gjennet a i në të cilin ka një grimës në brëndësin e ti prej mendjemadhësis. Islami, pra të ndërruar i gjuhës dhe shikues, e kundërshton dhe e dënon mendjemadhësin si cilësi që mund të mbartë një person. Sa e sa të pasor apo pushtetar nuk i vizitojnë të afërmit e tyre të varfër të thjesht, por kur shef në një të afërm të ti të pasor apo me pozit, e ndëron dhe e respekton atë. Në të vërtet, kjo nuk quhet lidhje farefisnore, por interesim për pasuri e interesat të ngushta individuale. Sa e ca ceremoni organizojnë të pasuri dhe nuk ftojnë asnjë nga të afërmit e tyre të varfër. Por, duke u bazuar tek historia e Imam Aliut a.s. me mëkëmbësin e tij në Basra, a i dini se mendjemadhësinë Allahu i plotfuqishëm krijuesi në thotë se, Bismillahirrahmanirrahim, mos i trajton njerëzit me nënçmim dhe mos ecë në tokë me mendjemadhësi, se Allahu nuk i do mendjemadhënjt e mburacakët, ajeti 18 i surës Luqman. Pika e tretë, dyshimi ndaj tjetrit. Edhe ky të ndëruar dëgjues shkakton një armiqësi e urrëtie mes njerëzve. Sa e sa vëllezër janë ndarë, sa e sa familje janë shkëputur për shkak se mendonin keq për njëri tjetrin. Dhe për këto Allahu na thot që të jemi të kujdesshëm ndaj këtij vesi dhe sëmundje shkatëruese. Ku na thot Bismillahirrahmanirrahim, o ju që keni besuar, më njanoni shumë dyshime, se vërtet disa dyshime janë gjunah. Ajeti 12 i surës Hujurat. Ka shumë hadithe të cilat flasin të ndëruar shikues dhe dëgjues për këtë cilësi të keqe, ku Imam Aliu alayhis salam ka thënë: "Mendo për vëllain tënd atë që është më e mirë derisa të vijë ajo që të të ndryshojë ndaj saj. Mos dysho në fjalët që dalin nga vëllai yt, e ti në ato fjalë e sheh një të mirë të vogël." Pika e katërt, e cila është nga shkaqet që shkaktojnë pra shkëputjen e marrëdhënieve mes njerëzve, është dhe smira ose hasad. Është kjo cilësi, e cila është nga ato cilësit e këqia dhe shkatruese të jetës individuale, familjare, shoqërore e shumë të tjera.
Ajo shkëputëse e marrëdhënieve mes njerëzve dhe Islami na tërheq vëmendjen dhe na urdhëron që të qëndrojmë sa më larg saj. Në Kur'anin e Shenjtë thuhet se Bismillahirrahmanirrahim, a mos i kanë cilin njerëzit për çfarë u ka dhuruar Allahu nga të mirat e veta? Ajeti 54 i surës Nisa. Si dhe në Kur'anin e Shenjtë Allahu i madhëruar thot, dhe nga sherri i smirëzit kur vepron me smirë. I dërguari Allahut u thoshte shokëve të tij: Vërtet, te kjo ka ardhur sëmundja e popujve para jush dhe ajo është smira dhe zilia. Ai nuk është rrues i flokëve, por rrues i fesë. A nuk është hasedi shkaku që Kabili vrau vëllain e tij Habilin? Imam Sadiq alayhis salam, të ndëruar dëgjues, na thot origjina e hasedit pra smirës është e verbëria e zemrës. Për shkak të smirës, i biri Ademit bie në fatkeqësi të përhershme dhe bie në një shkatrim të pashpëtueshëm. A nuk u përpoqën të ndëruar dëgjues dhe shikues vëllezërit e profetit Jul Musa Yusuf alayhis salam ta vrisnin për shkak të smirës së tyre ndaj tij? Historia e tij e mrekullueshme përmendet në Kur'anin e Shenjtë dhe pikërisht mund ta shohim në surën Yusuf alayhis salam. Pika e 5 është përgojimi. Edhe kjo është shkaktar për ndarjen e lidhjeve me të afërmit, farefisin, pse jo edhe me mbar njerëzit. Allahu i madhëruar na e ndalon përgojimin, gjë që është në interesin ton. Në Kur'anin e Shenjtë Allahu na thot se Bismillahirrahmanirrahim, dhe mos e përgojoni njëri tjetrin, mos vallë dëshiron dokush prej jush të ha mishin e vëllait të vet të vdekur, sigurisht që ju do ta urreni këtë. Ajeti 12 i surës Hujurat. Pika e 6 e temës për ditën e sotme është, thashë themi, fjalët e këqija dhe mos respektimi. Edhe këto janë nga pjesët e atyre cilësive ose shkaqeve të cilat bëjnë ndërprerjen e marrëdhënieve me të tjerët. Islami urdhëron që marrëdhëniet në përgjithësi dhe me të afërmit dhe me farefisin të jenë bazuara mbi dashurinë, mirësinë dhe respektin, i cili do të jetë reciprok, siç thuhet në Kur'anin e Shenjtë, Bismillahirrahmanirrahim, bashkëpunoni me njëri tjetrin në punë të mira dhe në të ruajturit nga të këqija dhe jo në gjunahe dhe armiqësi, thot Allahu i madhëruar në ajetin e 2 të surës Maide. Si dhe në surën Nisa në ajetin 36, Allahu i madhëruar thot: Adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim, silluni mirë me prindërit, të afërmit, jetimat, të varfërit, fshinjët e afërt dhe të largët, me atë që keni pranë, me udhëtarin që ka mbetur ngushtë dhe me ata që janë robër në pushtetin tuaj. Në të vërtetë, Allahu nuk i don njerëzit arrogant e mburavec. Në thënie në të vërtetë Allahu nuk i don njerëzit arrogant e mburavec, që përmendet në këtë ajet, tregohet se shkaku i shkëputjes së marrëdhënieve fyrëfisnore është mendimadhësia dhe mburja, siç e përmendëm dhe më parë. Në surën Nahl, në ajetin 90, Allahu i madhëruar thot: Në të vërtet, Allahu urdhëron drejtsinë, mirësinë dhe ndihmën për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që ju t'ia vini veshin. Pra ajetet që urdhërojnë për mirësinë ndaj të afërmëve janë shumë e shumë të shumta. Në librat e jurisprudencës islame gjendet opinione të dietarëve që tregojnë interesimin e islamit për të afërmit, qofshin të afërt apo të largët. Dhe në surën Bekare, në ajetin 583 më falni, Allahu i madhëruar thot: Kujtoni kur ne morëm besën tuaj, o bijtë e Izraelit, se do të adhuroni vetëm Allahun, do të silleni mirë me prindërit, të afërmit, jetimët dhe të varfrit, do të thoni fjalët e mira njerëzve, do të falni namazin e do të jepni zekatin. Mirë po, më pas, ju ja kthyet shpinën beslidhjes përveç një pakice për jush, duke ju shmangur edhe tani. Ajsha e 83 i surës Bekare. Ky ajet të ndërruar dëgjues qarton ato të cilët nuk i zbaton rregullat që përmenden në to, ku prej atyre rregullave ishte dhe mirësia ndaj të afërmve. Në surën Nur, në ajetin 22, Allahu i madhëruar thot: Bismillahirrahmanirrahim, njerëzit e ndershëm dhe të pasur ndër ju, të mos betohen se nuk do t'u japin të afërmëve dhe të varfërve dhe të mërguarve në rrugën e Allahut. E t'i falin ata dhe të mos u marrin për keq. Vall, a nuk doni që ju t'u falë Allahu? Allahu është falës e më shqiplot. Ky ajet në radhëgjues ajeti 22 i surës Nur transmetohet siç transmetohet ka zbritur për një grup njerëzish, të cilët disa prej të afërmëve të vet u bën keq atyre.
Atauba tuan se do të shkëpusni marrëdhënie dhe lidhjet me ta. Por Allahu i madhëruar i ndaloi ata nga ky veprim, duke thënë: "Le t'i falin ata dhe të mos u amarin për keq." Vallë, a nuk doni ju që t'ju falë Allahu? Allahu është falës e mëshirëplot. Në surën Nisa në ajetin e parë Allahu i madhëruar thotë: "Dhe keni frikë Allahun që me emrin e tij përbetoheni dhe ruajini farefisin." Dhe në surën 21 në ajetin rad, Allahu i madhëruar thotë: "Bismillahirrahmanirrahim, dhe ata që mbajnë lidhjen për të cilën Allahu ka urdhëruar të mbahet, që frikësohen nga Zoti i tyre dhe nga llogaria e rënd e përgjegjësisë." Ky ajet na jep të kuptojmë se sado që të na bëjnë keq të afërmit tanë dhe shkëpusin lidhjet me neve duhet të mos i shkëpusim lidhjet me ta. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kush dëshiron që të shtohet risku dhe të zgjatet jeta, le të ruajë lidhjet me farefisnore." Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë me të vërtetë që mëshira nuk spret tek ata njerëz të cilët kanë shkëputur lidhjet farefisnore. Nëse shoqëria do të jetë e bashkuar nga brenda, pra njerëzit të kenë marrëdhënie të mira të forta me njëri tjetrin, atëherë kjo shoqëri do të jetë e fortë dhe e zhvilluar. Në të kundërt, kjo shoqëri do të jetë e përçarë dhe e mbushur me mosmarrëveshje, me marrëdhënie interesi vetëm, me konflikte të ngjyrave të ndryshme. Duhet që bashkimi i shoqërisë të fillojë në familje, në marrëdhënie farefisnore, me qëllim që ambienti familjar të jetë i mbushur me dashuri dhe respekt e harmoni. Njerëzit duhet të fillojnë së pari në ndreqen e vetave të veta dhe të bazohen tek fjala Allahu Xhelashanuhu, ku Allahu na thot: "Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë vetat e tyre." Ajeti 14 i surës Ra'd. Pra të ndryruar dëgjues e shikues, kjo është edhe tema e ditës së sotme. Ju uroj pra që Allahu Xhelashanuhu gjithmonë të jetë me ju, të na udhëzojë në rrugën e drejtë dhe të na mos shkëpos nga rruga e udhëzimit, inshallah, deri në ditën e fundit. Në këtë moment ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju.